Dhe kjo është mami Dos. Dhe ky është babi Derr. Derrkucja Pepa. Udhëtimi me tren. Sot, Pepa me miqtë e saj do të bëjnë një udhëtim me tren. Zoti Lepur punon në stacionin e trenit. Sa bileta doni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dhe 10. 10 bileta për fëmijë dhe një biletë për të rritur, të lutem. Dëgjoni fëmijë, mos i humbisni këto bileta. A mund t'ju shoh biletat, ju lutem? Oh, unë kam humbur biletën. O, zot, Pedro, duhet të tregohesh më shumë i kujdesshëm. Ja ku e ke biletën. Oh, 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 përpiqu të mos e humbasësh. Po vjen treni. Qe, qe. Zonja Lepur është trenistja. Hyni brenda të gjithë! Ura! Tren, tren, pipi tren, një herë ikën, një herë vjen. Me vagona të ndara, i çon njerëzit anë e mbanë. Ja ku janë dhe letrat tuaja. Fëmijët duhet të shënojnë gjithçka që kanë në letrën e aktivitetit. Një varkë, semafor me sinjal dhe një tunel. Unë bësha një pemë. A janë pemë në listë? Në kohët e vjetra. Unë mund të shikoj re. A janë retë në listë? Jo. Unë bësha gjysin qen. Përshëndetje fëmijë! Kemi gjysin qen. A është gjyshi qen në listë? Thua, moj Pepa. Gjyshi im nuk është në listë. Por ai po i jep varkës. Dhe varka është në listën tonë. Ura! Fëmijët shënuan varkën tek letra e aktiviteteve. Biletat ju lutem. Zoti Lepur ka ardhur për të kontrolluar biletat e secilit. Unë mendoj se kam humbur biletën. Oh, zot, oh, zot. Miau. Ja ku e ke biletën, Pedro? Ti ishe ulur mbi të. Përpiqu të mos e humbasësh më, Pedro. Treni po ecën ngadalë në ngjitje. Ui! Zonja Gazel, ndjehem disi pa qejf. A mund të ulem përpara të lutem? Në rregull, Pedro, mund të shkosh edhe ti në fillim të trenit. Tam tadam, tam tadam, tam tadam. Përshëndetje, Pedro. Nuk ndjehesh mirë tani? A dëshiron ta ngasësh pak trenin, Pedro? Po të lutem. Tren, tren, pipi tren, një herë ikën, një herë vjen. Me vagona të ndara, i çon njerëzit anë e mbanë. Një semafor me drita. I kemi tek lista jonë. Ura! Zonja Pan me miqtë e saj. Oh, ne akoma nuk kemi parë asnjë tunel. U, errësua. U errësua, jemi në tunel. Tuneli është gjëja e fundit tek lista e aktiviteteve. Ndalesa e fundit. Mbërritëm! Zbrisni të gjithë. Zonja Gazel, si do të kthehemi në shtëpi? Oh, Pepa, ne jemi atje ku u nisëm. Treni lëvizi në një rreth të madh. Biletat ju lutem. Pedro humbi përsëri biletën e tij. Pedro, a ma jep përsëri kapelen, të lutem? Ja ku është bileta e Pedros? Oh, ja ku e paskam vënë.